Ku po shkon? Po dal. Nuk po muj më kështu. Bishti, jo. Ty t'ka me t'me në drejtu, a? Që sa vjeti në nguju në shpi. As tokën s'po mund me i punu. Toka ka me t'shkret. Nuk t'la me dal. Lëshëm. Ktheu këtu. Lëshëm. A ty t'ka me t'kjo puna. Lëshëm tha se nuk po muj me duru më kështu. Me ne gjithë jetën mshel. Lëshëm. Nuk rinë gjithë jetën. Letnarët e kanë ndorë këtë pu. Me pas mujtë ata e këshën kry moti. Gjilë mirë se erdhe. Orda. Merë. Ja, Kohen. Zotit dujtë dhashtë sa të pashin sytë. Po së mu i shtinë gojë kur gjonë. E di me bërë ati, po. Ushtojmë të gjallët me të gjallët, vdekmit me të vdekmit. Kysh kur ma vranë vlaun, as mahet, as mbihet, as gjumës mu i baj. Hajdi me bashkë, ti që fëtira. Po mos u më zhizë se është as i pari, as i funit. Po. Po krejtë sytë ka i këne pasë. Ishte shtylla e shtëpis. U ban shumë këto vrasje. S'kena me të burra në fis.
Prova se, topi se lumë. Një bon vërtet shumë ju bon. Sa vin njerëzit për kryesh nështë, no? Ende pa u këthin shpite t'yne, duhet me shku dikun tjetër për më pa. Erdhën shumë njerëz kryesh nështë? Shumë. Tanë mërësie. Sme të kërkush pa. Po, më gjeni kisi mafë. Po, po. Sa ishin të ardhë njerëzit me na i zbut zemrat, e kishin ma letë, po. Po, tash si unë alën, mërsi jo këthi prapë. Po, mërë po, Tobi se lumë, po. Marë për do kaqare bukë. Kull. Jena rritë bashkë. Jena të u plakë bashkë. Po du me thanë diçka. Hajre, bëbë zoti. Urna e fëllë. A kishe dalë me mund pritë. Me vra gjaksin e vlaut. Start. Vëq, mje besën e burrëve, që nëse për tre ditë gjaksi nuk delin prit, gjithë këtë punë kemë më lanë mundorë. Me ta lanë ty ndorë? U ba, e ki besën teme. Nëse gjaksi nuk del për tri ditë, qoftë në dorën të ndë kjo punë. Hajre, bërësit. Shif, nesër dil të logu i plepave. Unë po dalë të kronë. Ishë mësë më zinë, se nesër më gjithë aty më ke. Marë, marë. Marë nga qërë e bukë. Jo. Jo, jo, po dalë se u bava anë. Jo, besa ti sonte s'ke me dalë kërkun. Sonte bujmë këtu e nesëm gjithë shkojmë bashkë në pritë. Jo, jo, se du të me shku mu u ba gati, me pushke fishek. Po mera u burë pak bukë, shti ngoj. Kol. Nuk shkon buka kur jenë bela. Mirë beç. Oj, zot i shpis! A ka kona kjo shpimer? Kush asht? Pak është më rëndësi kush asht. Po du me t'kallëzo diçka. A ka në njëri tjetër aty? Jo, jo. Fol lirisht. Prej nesër të kem zanë prit. Mos dil. Kush jeti o burë? Atë në mire, papsh. Prit! Prit o burë!
Dita e pare pritës kaloi e gjak si nuk u duk. Terri nisi me raj ataj që të mpush në kraj e shkoj se cili në shtëpinë vetë. Gjini shpresonte se në ditën e dytë do të avriste gjaksin. Kolla nuk e majke pushkën shej se e dike që gjaksin nuk ka me kalu andej. Po për me i nejtë besnik gjinit merken shej ka njëherë. Koha kaloj e gjaksi nuk u duk as ditën e dytë. O, më zgjuj, o burë! Më zgjuj se unë e jam! Po kush ja ti, mërë, se unë është të cili për vete? O, unë, o burë, unë! Bari ju! O, më falë pash, zotin, se së dita! Qau, vobër? Lemërës e deshevrava bariun. Eha! Mu rufeja nuk m'ka vra, e mu lese dora njerit. Po hajt, hajt se. Po ti pse si jete lugu i plepave? Pa i kujtova se e vravër, që të vrapova qëtu. Si ja bëjmë tash? Pa i s'kemi që me bëbur. Po fillon të rojt. Rime dhe pak se kako. Ti e di. Sot ke dita e tret, Gjin. Po. E mame në qarë besëm ke thanë. Po, e mba shumë mirë. Ta shkjo punë është ndorën të andë. Bonë qka të dushë. Me zi binda pleqnarët, me marë ndorë këtë. Ata më thanë se është pështirë me bajtu këtë dy familje se akmarin e kam pri prej shumë viteve. Kur je gjallë, çdo njeri është mirë me lanë, shenjë, me nëjë fjallë të mirë. E u shpëtova gjaksin, falmeja e sot është gjallë. Unë i fola shumë, shokut tëmë gjinit.
që t'japë fund lavrasjes. E kështu pas shumë viteve, e shumë vrasjeve, unë kesh në shtë sebebi që këthot dy familje mu bajtu. Fjale e burove shkojnë në verë në gjini, u quja dha dorën gjaksit, e avali gjakun e vlaut. Jo gjithkush mundet me bëj gjanët më dhaja, po na krejt mundime me bëj gjanët vogla, po me dëshnit madhe. Falë të kofë gjakë më dhaut. Qovë shfaqe barë në burë. Du është me ardhë me mu gjinë. Me marë gjaku në djallit matritë kësaj kule. E si mund dhe me ta këthy fjallën ty, o Gollë. Kur ty u banë e shkakë, me falë gjakunit lautim. Gjëtë me zamë pritat e njëtë. Ua? Çfarë bën e Brigjin?
Qatë bëna? Am theme dalin prit. Po, po në tre herë bre të lërgove prej shërrit e mos me vra hasmin. Kolajo me dalin prit e me vra. Puna me qëtë në mënyrë tjetër mos me vra. E mos më korritë.